Unë quëm Qazim Milejm Noka. Këm vujt një smundje prej 3 mujsh, këtë vizitat që kanë qenë fillim e marim, i këm vujt privatisht. Kemi marrë lek, borç me gjithë plakën. Njoni merë 7-10, tjetër 80.000 lek, pension. Ko, sa ju ka kushtuar në total ilaçet që keni marrë ju dhe për zonjën për Covid? Me të thonë të drejtën, ka shku të 5 për pjetë. Sa 5? 5 milion. Dhe ku i keni gjetë këto? Thati keni marrë borx. Por zotën borxhi. Gjithë këto shteti nuk ka qenë fare për zonë. Absolutisht, absolutisht nuk. Asnjë paracetamol më të vogël nuk e kemi marrë për shtetin. Ndërkohë që pensionet tuaja thati janë 70, 75 me plaka, 80 me rrugë. Dhe kjo ka qenë kreti historia me oksigjen. Me tona xhona, domethënë, as bos shtëpia spital, ha, spital. Gjithçka ne keni përballuar me lekët juaja? Gjithë. Gjithmonë me të një likshi. Me po është një thes, ha, shift. Si. Një thes me analize që të gjitha janë, kanë kushtuar një malë në parë. Valla, kanë shku një malë, një malë. Bebe ata të dikin, dhe maqinohan të kanë mundësi. Unë njerë, ja di, shu që zotit ma që nga ka falë jetën, i laqët ja, i laqët. I laqët i keni marë, i keni borë. I keni borë. Sot që keni larë akoma parat që keni shpenzuar. Absolutisht, absolutisht. Nuk në dalën qaj në blije. Logarit një pension 7-10-150.000 lek, që të bëjmë 150.000 lek? Jo më të përbalosh i lacet. More për qaj nuk djeli, jo për kafe, qaj, si kur të vjesht qaj. Kjo ka qenë kredi historie, por shqyqin. Këtë di kemi qenë shpi, kemi pas njeri. Ju falenderoj shumë. Ju uroj shëndet, dhe shqyqin e kaluat këta.